A ju duke tjera syrë shumë propozimi i opozitës për ndarin e bashkive në më shumë se 61 bashkim? Në binë në 10 bashkim. Êshtë kërkuar nga opozita që të ringri e Komisioni Reformës Teritoriale me qëllimin për të ariparë, është pranuar kërkesa e opozitës, ne i kemi dëtikuar njërzit aty, nuk e kemi të reqër për as një moment, pavarësish që ndrimive të ndryshme që ruaj me to. Shushë që dhe këtu, unë besoj që edhe publiku ka mundësi të të shmoj arsyet dhe justifikimet publike gjithmonë, pse ne jemi për një ndarje teritoriale që ka 61 bashki, mos haroni që erdhëm nga 386 mës, pa, komuna komuni. dhe bashki, në formatin me 61 bashki. Dhe gjitha kjo uh, u parapri nga një pun voluminoze, nga një ekspertizë, shumë e gjerë, për më tepër që sot që flasim, ne kemi të Kemi performuar mbi bazën e kësaj reforme në plot 61 bashki. Kështu që mos sesa votuta e, sa, e parlamentit shqiptar korron vet ballafaçimi, vet ballafaçimi i palëve në atë komision të reformës territoriale. Pra ju jeni uh, përgjatëruar 61? Ne do të bëni Elona nëse do, ne do të do pranonim ndryshime të në ndarjen administrative territoriale, të sigurojë që të do ta bënim gjithmonë në qofë se kjo do të shërbente e rritjes e shërbimit të, të, të qytetarve, për kur reforma të rritoriale kërkohat për logarit të elektorale, ka rëna i qëllimi i të qënit në funksion të publiku, shu që ne nuk mund t'i nështrojemi se gjëja, dhe nuk mund t'i jetë kjo zjedhja jo. Kjo është bërë një analizë që nuk i shërben qytetarve, ndërkohë që ka shumë analizat të tjera që thonë që reforma aktuale nuk i shërben qytetarve dhe arë dhëmë në shumë ja, para. Po ju marë për Qëllimi kura ju ngritë. Po ju marë për shumbull, ato që janë thënë në Komisionin e Reformës Teritoriale, nuk kanë pasur mundësi të ndjekë në zdo në bledhje Komisioni, kuftohet, për të pak edhe nga ju që ju keni bërë mediatike, kërkohet të bëhe bashki teritore kretë vogla. Ne pikërisht prej të sobzimit ashtë të madhë kemi umbur, kemi umbur edhe, edhe, edhe në toholla, kemi umbur dhe në toholla, sepse sëpse Cecili është munduar të bëj atë gjën e vetë dhe i den e vetë, ndërko që një administrim. Lark pamës kërkon dhe të administrosh teritorët të mëdha, si përfaqët të mëdha dhe të administrosh më shumë njërës. Po, por, në një nuk kemi disa bashkisht në të vogla. Propozimet që janë bërë për të, të shëndruar në për të risil sërish në në, në mërtesën e bashkive, a, disa bashki që dikur kanë qënë të vogla dhe sot janë bashkuar bashkive më të mëdha, nuk është një propozim që rezultant që të e jetë paraprir nga analiza e, e quarjes ose përmërsimit të shërbimeve të popullsis. Por është një analiz e pastër elektorale, sepse ju e dini që ndarja ndikon edhe e, në të gjitha parashikimet që ka kodi zjedor, lidur me organizimit e zjeve dhe të përgjithshme. Po pa tjetër. E, që pra që ju nuk keni të gjatë jo, të bëni... Nuk bëni jo, ne do të gjatë shumë të bëni... Ne do të për një reformë teritoriale, vetëm nësa jo do të arrije i të arsvetoj dhe të bazoj në të dhëna, të sila do të kërkoni shërbim vëtë mirë nga qytetarve. Për ndrysha, nuk kemi në atë komision të reformës uh, teritoriale për të sigurua logaritë elektorale dikujt. Ju e shty dhe rindatë 21 e të torë nëse nuk e bojë. Ma di do më duke dhe të sinike në faktu, që qytetarët të shfar presin nga reforma teritoriale, ndërkoj që partit bëjnë logaritë numrave në kuvend. Gjithmonë janë bërë të logaritë. Në, në fakt, edhe në 2014 janë bërë. Në rastin konkret nuk rezultohan shtu, sepse Realisht Por, ka ndryshuar shumë struktura e qyteteve dhe gjithë prezentimin në fakt që Shqipëria ka ku donë për botë. Pra, që nga një datë njëzit e njëtë torë, ka ndu një mundësi që ju të bindeni uh, që kjo reform ja vlem për të ndërmarë dhe zhjithet të shkojmë me një reformë të re, me një ndarit të re teritoriale? Shpresoj që kjo konstatimi imi të shëbej kolegëve të pëtës për të bërë në një reflektimi, po. Nuk dit atë. Reflektim është që të ulin numër e në bashkive? Të bëjnë reflektim në kuptim që të adresojnë mekanizma të tilë, të cilët do të mund të shëbenim për rishikimin e reformës administrative, por gjithmonë në funksion të qëllimit që në thashë, shëbimit më të mirë qytetarve.